ka një skenar që mund t'i humbi dhe pushtetin, po mund të ata, në qofse fiton e djata, po i quajmë në përgjithësi, po edhe e djata ekstreme, se në Francë është më e saktësuar kjo e djata ekstreme, ka mundësi t'i kërkojnë urgjentisht dorëheqjen. Dhe ka mundësi ta humbë. Pra, nëse fiton zgjedhjet e parakoshme, rrezikon edhe postin presidencial. Ka edhe ky skenar është. Skenari i dytë është që të bashkëtojnë presidencë me nëse gjithmonë fiton e djatha, por ka një unë mendoj që ka hapësir kjo alternativë ose llogaritë që po bën ky, si asgjë s'është e sigurt, është si puna pokeri, se ke sigurt. Ka një mundësi tash që ti ndërgjegjësoj popullin francez bashkoni. Pra edhe me ata që s'ka qenë i bashkuar këtu ta zjeroj koalicionin tash me edhe aktualisht është me koalicion sepse mbas qeveria aktuale është ishte me koalicion. Po në fakt thirrjet për koalicionin tashmë kanë filluar kushtet e emergjencës filluar, mes të majtëve, por edhe për Macron republikan. Kanë filluar dhe llogaritë janë të tilla, kalkulimet janë të tilla. Ky e bëri shumë shpejt të zgjedhë që në mënyrë që ti e ka shumë të lehtë të grupoj grupimet ka shumë parti, ëh. Janë është bërë mozaiku politik në Francë, ti ndërgjegjësoj me idenë të çdo francez marrë të ndërgjegjësoj të marrë përgjegjësinë e tij se deri në sot kanë shejë kush e dalloi këtë që ka votim të arsyeshëm dhe ka votim emocional. Do të ndërgjegjësoj tash çdo francez që mbledh në mendjen se ja ku po shkon, nuk është e pamundur dhe ky skenar që të ketë një kthim. Pra, risku i plot. Ambasador, po, a ja falin francezët të cilët ka një lloj irritimi për atë që i quajnë kohabitacion, pra bashkëtesa armiqësive politike, që do të ishte në këtë rast presidenti Macron, si në rastin e 87-s me Chirac? Si ka shumë kundështar, për shumë, dhe vendimi që ka marrë, ka shumë edhe brënda qeverisë, si ka pasur ministra që kanë reaguar, që kanë thënë, jo... E ka pasur revoltë me njërshme dhe nga ministrat e ti. Shiko, ka, po, ka një pak kënaqësi si individ Macron, ka shpesher është, ka qënë në kuptimin i prerë, radikal në shumë vendime, deri në një, pati një rënje kur me zgjedhjet e 2022-shit, ku i ra situash ajo vendosmëria, ose së po themi një agresiv, së mund të së përgjejt termin e plot, po që kishte një arogancë, të themi, pushteti. Po, dhe në sondime nuk ishte më favorit. E vërtet, po, tashma i është, mes, a i poluar edhe me sfidën e ti personale, po dhe sfidën e Francës në vetë vete. Por për të ardhur ke, unë jam dakord me tre bashkëfolësit që inercia e institucioneve europiane, ose qofte dhe formula që është aktualisht Parlamenti Europian, nuk preket shumë, ka inerci shumë, është gjithmonë do mizitorin partinë e qëndërës, shumisën e kanë partitë e qëndërës dja, pra në qofse marë në nivelin shqiptarë, ose Balkanit, Fabeli, në nivelin, unë njerë për jep një informacion para prak. Frontin, kjo partia e kësaj... Le Pen, është, ka qënë pak të në mandatit tim që kam qënë ambasador, kur që fjale u votua hyrje Shqipërisë në NATO, dhe qoftë edhe përzirimi kështu do bëtë, se merë dhe vendimi i asamblesë parlamentare, legislativit, që partia me ashtë për kundër Shqipërisë. Shumë brutale, shumë arogante, shumë kam qenë savët e rëkurë votua. Këta dhe ekstremi i majtë, që di u lidhën dy ekstremet, pra partia komuniste franceze dhe partia e Le Penit ekstremi, dhe atë u bënë bashkë kundër Shqipërisë, po me i arogancë të jashtëzakonshme dhe për fatë politika Sarkozis, partia Sarkozis atërë, që dhe aktualisht me sa di unë është parti që ka marë fonde e ruse në mbështetit të fushatave, që të cilët e duha akuzua? Pikërish, ka një simpati të themi për në raportin balkanik, në ekuilibrin balkanik me disë Serbisë dhe Shqipërisë, ka bërë në antë të Serbisë, të Kosovës dhe të Serbisë, ka një simpati për qështën sërbe, ka një mbështetje indirekte nga njëherë të ndërhyrjes ruse në Ukrajinë, madje po të bëjmë një për paralelizëm në partia Alianca për Gjermani në Gjermani, ishte hapur pro ndërhyrjes ruse në Ukrajinë.